Gjithçka ndodh në 43 minuta. Kaq zgjat filmi vrasjes së Abderrahim El Kharmoudi, 45 vjeçarit maroken, i cili mbrëmjen e së dielës u vra me dy plumba pistolete jashtë një lokali në Cornaredo të Milanos, pas sherrit me një vajzë. Rindërtimi asaj nate të përgjakshme është bërë fal kamerave të sigurisë, ndërsa autori ngjarjes së rënd akuzohet një shqiptar 21 vjeçar me precedent penal dhe i identifikuar nga mediat italiane si Aldo. Në orën 23:30, karabinierët morën një telefonat që sinjalizonte tre të shtëna me armë zjarri jashtë një lokali në sheshin Libertad. Kur mbërritën në vend ngjarje, autoritetet e gjetën lokalin të mbyllur, ndonse zakonisht qëndronte i hapur deri në orët e vona të natës. Në vend ngjarje, nuk gjetën as persona të plagosur. Por 500 metra më tutje ndodhej një Volkswagen i bardh, brenda së cilës ndodhej 45 vjeçari maroken në grahmat e fundit të jetës, ndërsa në dorë mbante një thik. Ai vdiq pa kohë më pas. Nga aty, fal dëshmive dhe kamerave të sigurisë së lokalit dhe bizneseve rreth rrotull, karabinierët arritën që të rindërtonin të gjithë ngjarjen. Kontakti i parë mes Abderrahim El Kharmoudi dhe Aldos, vrasësit të dyshuar, që ishte në shoqërinë e një shoku dhe të fejuarës së tij, ndodhi në orën 22:45 minuta, kur ndodhe dhe përplasja e parë. Pas disa fjalëve dhe kërcënimeve, 45 vjeçari i largohet në makinë për të rikthyer vetëm pak kohë më pas. Ai rikthehet në lokal dhe shkon menjëherë të kërkojë të fejuarën e Aldos. Ky i fundit, pikërisht në ato momente, pasi ishte larguar me skuter, por i kthehej në lokal. Në një moment, ndodhe gjithë tragjedia. El Kharmoudi afrohet disa herë në mënyrë kërcënuese drejt vajzës, së cilës i dalin në mbrojtje tre të rinj të tjerë prezent në lokal. Ai i bërtet, ngre dorën sikur do ta godas me shuplak, e më pas godet me shkelm koshin e plerave, përpara se të kthehet për t'u larguar nga dera e lokalit. Në këtë moment, bën disa hapa pas. Sapo është goditur nga dy plumba, të shtëna nga një armë, e cila nuk është gjetur ende. Dikush që si të shkruajnë mediat fqinje me gjas është 21 vjeçari shqiptar, bërtet, hajde këtu birë kurve, ku shkon? Disa prej dëshmitarve thonë po ashtu se e dëgjuan të thoshte, kështu mëson të respektosh femrën. Në këtë pikë, 45 vjeçari i hipën në makinë, bën pak metra e më pas bie pandinja në sedilje, ndërsa dy të fejuarit rikthehen në shtëpi. Prej andej dalin disa orë më pas dhe largohen me një makinë që drejtohej nga një i afërm i Aldos. Sipas karabinierëve, të njëjtën natë u arratisën drejt Brukselit duke kaluar nga Zvicra. Por duket se arratia e tyre e shkurtër mbaroi pas ditën e së mërkurës, kur Aldo u paraqit në polici. Ai mësohet se fillimisht foli me karabinierët, por vendosi që të mos i përgjigjej pyetjeve të prokurorit. Megjithatë, siç raportojnë edhe mediat fqinje, hetuesit kanë një panoramë të qartë të gjithë ngjarjes.